Zona 93, mirë se po takohemi në transmitim të drejtë për drejtë në Politico, në televizionin e Gazetarit, në kanalin 10. Unë jam Kushtrim Sadiku, do të jem bashkë me ju gjatë minutave në vazhdim. Sot e kemi një mysafir që vjen nga Tirana, në fakt nuk vjen direkt nga Tirana, po vjen nga Malezia, nga Kuala Lumpuri, atje ku është profesor, ku ligjeron mbi historinë. E është historian, por njëkohësisht është edhe teolog, është shqiptar, emri i tij është Holsi Jazegji. Realisht është një personaj shumë interesant dhe besoj që një pjesë e madhe e juja që natyrisht interesoni dhe keni një pjesë marje direkte për të këndjekshmëria e debatit publik e sheni që ka qëndrime shumë jo konvencionale, shumë kushtot që është kontraverz, por gjithsesi nuk heziton të thot fjalën e tij. Flet për më shumë tema, pra që ndërlidhin jo vetëm religionin, ndërlidhin edhe situatën politike, po nuk e kemi parë në për studio televizive në Kosovë, të pak të nuk se kam parë, më ndodhë për herë të parë, ta kemi këtu bashkë me neve në studio në politikos, në një debat që unë e kam quajtur një loj polemike me Jazegjin marë parasysh që kam mysafirët tjerë tëftuar, dhe besoj që kjo është një garanci që ta kemi vëmendjen tuaj, zonja dhe zotri Holsi. Faleminderit shumë për gatishmërinë dhe pjesëmarrjen për herë të parë në Politico. Besoj që nuk do të jetë era e fundit dhe besoj të ju shoh edhe në për studio të tjera, pse jo këtu në Kosovë. Faleminderit shumë ftuat. Vini shpesh Kosovë? Po. Po. Kështu që nuk e keni kështu të panjohur. Jo, jo. E ndiqni debatin, e ndiqni kështu çfarë ndodh, edhe pse tani shumë larg në Azinë e largët. Në Kosovë vi her pas here ndonjëherë si virus, si virus në atë sistemin e matriksit kosovar për të dhënë ato pikpamjet e mia që shpesh janë jo konvencionale, politikisht jo korrekt. Politikisht jo korrekt. Por e thua mendimin tënd, trash, kështu s'ke ndonjë problem. Okej, këtu është vendi i dur sepse kjo është tribuna e debatit që bëhet. Edhe ne nuk vendosim natyrisht kufizime për asgjë. Dhe këtu është zonë e lirë për sa i takon diskutimit. Bashkë me mua në studio dhe me Holsin e me ju dhe zonja zotri dhe Blerim Gashi. Gashi, faleminderit shumë për gatishmërinë. Na zonë politikoni kosovar, këtu jena, me prit, po? Qëtu, jo konvencionalet, këta të ndryshmit. Përsoj, sot ke shumë çka për diskutuar, apo jo? Shpresoj që po. Po, faleminderit shumë për pjesëmarrjen. Kraun tim të majtë do t'i Halil Matoshi. Matoshi, politikan, dikur, sociolog, gazetar, kështu. Gazetar mbi të gjitha. Mbi të gjitha, edhe besoj që kjo është një mundësi unike për të shoshitur disa tema që kanë bëjnë mbi shtetin, identitetin, religionin, shumë çka tjetër. Po kushtim e mira është që jetojmë në demokraci dhe secili kemi mundësi me u shpreh. Absolutisht po. Bashkë me mua dhe me juve zonja e zotri, është edhe zotëri Ridvan Berisha, gazetar shumë vjeçar, drejtues i debatit politik në televizionin publik për më shumë se 10 vite, nëse mund ta quaj kështu, Berisha po nuk gaboj. Faleminderit shumë për pjesëmarrjen. Të ngjat jeta juve, shikuesve që po na ndjekin. Faleminderit shumë. Po. Po diskutojmë nga ka rastisur kështu një ditë pas 28 nëntorit. Nuk do flasim për 29 nëntorin edhe pse padyshim që mund ta bëjmë një gjë të tillë. Le ta nisim diskutimin me Holsin. Holsi thatë qëndrime jo konvencionale nuk janë shpesh politikisht korrekte. E shoh që jeni aktiv, i kam shoshitur një pjesë të deklaratave në për debatet televizive ose në për shkrimet autoriale ku flisni për Nën Terezën, flisni për Skënderbeun, flisni për Perandorinë Osmane, pas një diskutim Kosovën, Shqipërinë, identitetin, deri tek Ibrahim Rugova, Edi Rama e Albin Kurti. E keni një lloj provokimi kështu që e bëni në vazhdimësi. Si e shehni kështu në përgjithësi debatin publik këtu në Kosovë dhe në komunikimin po e quaj kështu Kosovë-Shqipëri në raport me shumë çështje që kanë bënë me njërën dhe tjetrën anë? Dëgjoj, ne nga Tirana i shohim kosovarët pak si më shumë dogmatik se sa ne në Shqipëri. Pse?
Për shembull, le të merremi me mitin e Skënderbeut apo të Nën Terezës. Ne në Shqipëri kemi dekonstruktuar këto mite. Unë kam botuar një libër, harrova ta sill në studio, pak vite më parë nga autori britanik Arup Chatterjee me titull Nën Tereza, vendimi final, ku në këtë libër tregohet korrupsioni Nën Terezës. Apo ne në Tiranë kemi qenë të parët me Fatos Lubonjën, me revistën Përpjekja, që kemi dekonstruktuar mitin e Skënderbeut. Se si Skënderbeu u përdor nga nacionalistët shqiptar, nga Italia fashiste, nga Gjermania naziste, nga Enver Hoxha, nga katolicizmi politik për të arritur ato qëllimet e tyre politike. Por gjithashtu kemi dekonstruktuar edhe shpikjen e Skënderbeut nga perandoria austro-hungareze si pasoj e misionit të saj për të marrë nën kontrol trevat ku jetojnë shqiptarët. Këtu në Kosovë, nga që ju jeni për mendimin tim konvertuar në shqiptarizëm pak më vonë se sa ne në Shqipëri. Jemi konvertuar. Po, se do më thënë, nacionalizmi është një farë feje, në qofse do të i referohemi Ernest Gellnerit apo Benedict Andersonit. Kombet janë komunitete të imagjinuara, ku këto komunitete kanë ato simbolet dhe mitet e tyre, dhe nacionalistët kuptohet që janë besimtar. Do më thënë, ti jesh nacionalist shqiptar, të besosh në Shqiptari, etjere, etjere, është pjesë besimi. Dhe, do më thënë, kombet, gjithdo kom ka ato mitet dhe besimet e tia. Dhe unë besoj që diferenca e madhe ndërmjet ne në Shqipëri dhe kosovarve, është se, do më thënë, kosovarët e gëzuan shtetin e tyre shumë më vonë se sa ne. Sa vite? 96 vite pas nesh, ne në Shqipëri kishim fatin e mirë apo të keqë që të na pajiste Evropa me shtetë që në 1913, edhe pse ky shtet do dështonte, por do të formsohej në 1920, kurse për fatin jo të mirë të kosovarëve, kosovarët do të duhej që të jetonin si minoritet në mbretërinë serbo-kroate-slovene, më pas në Jugoslavi. Dhe kjo do t'i bënte ata, do më thënë, që t'ishin besimtar edhe më të devotshëm në Shqiptari se sa ne, dhe më pas ndërhyrja e NATO-s, krimi i Kosovës, do t'ishte në farë mënyre një plotësim i profecisë së nacionalizmit shqiptar. Ja çfarë thot Jazegjiu për Skënderbeun, nëse natyrisht e kam nxjerr nga hulumtimi që e kam bërë sot, thot Skënderbeu ishte një luftar serbo-bulgar dhe familja e tij kishte prona në Shqipërinë sotme. Austro-Hungaria vendosi ta bëj hero të shqiptarëve. Skënderbeu një luftar serbo-bulgar. Si është mundur kjo? Këtë se thot Asmal Kolmi, këtë se thot as Shmiti. Shmiti pak a shumë e thot këtë dhe po të shohim originën familjare të Skënderbeut, emrat e familjarëve të tij, Peposh, Vojsava, Ivan e tjerë e tjerë, duket që ky person vinte nga një background slavo, bulgaro, greko-ortodoks. Baba i tij u varros në Malin Athos. Dhe gjëja tjetër është që në kohën kur Skënderbeu ka ekzistuar, Kosova nuk ishte pjesë e Shqipërisë, ishte pjesë e mbretërisë sërbe. Dhe në anën tjetër është që nuk ka qenë mbretëria sërbe. Nuk ka qenë as formalisht. E Brankovicëve. Dhe puna është që Skënderbeu u, domethënë, u harrua si një rebel anti-Osman, por do të ringjallej nga austro-hungarezët pas luftës ruso-turke të 1877 dhe Kongresit të Berlinit 1878, kur në atë kohë Ministria e Jashtme austro-hungareze nis një projekt shqiptarist për të nxitur nacionalizmin shqiptar. Dhe ashtu sikur fjala bie austriakët do të luajnë me bosniakët, do t'i bindin ata që janë Ilirë dhe Bogumil, apo sikur do të manipulojnë me nacionalizmin kroat, që do t'i bindin kroatët që ata nuk janë slavë, por janë Ilirë.
të njëjtën loj do të bëjnë edhe me shqiptarët, ku çvarrosja e Skënderbehut është një letër shumë e famshme që konsulli austriak i Shkodrës në vitet në fund të shekullit 19, Theodor Ipan, që ishte çifut i konvertuar në katolik, i çon në Vienës dhe në atë kohë i propozon Vienës që të bëjmë një libër historie për këta myslimanët e vilajetit të Shkodrës, të cilët edhe pse praktikojnë fenë e turkut dhe mendojnë që janë turqë, nuk janë turqë, por janë popull tjetër. Pra, ishte një proces tipik, në qofë se do të përdorim teza shkencore të Andersonit apo Gellnerit, ku një fuqi imperiale do të shpifte një histori dhe do të piketonte një figur historike të cilin do të aksenim paka shumë në atë mesin e nacionalizmit në rastin tonë shqiptar. Dhe ky Skënderbe që u shpik nga Austro-Hungarezët, më pas do të merret dhe do të përdoret nga pothuajse të gjithë sundimtarët shqiptar që perëndimi në një mënyrë apo në një tjetër do të instaloj në Shqipëri, por miti i Skënderbehut do të sillet, sidomos në vitet 60-70, me hapjen e Universitetit të Prishtinës, me fillimin e influencës së Shqipërisë në Kosovë, do të sillet edhe te kosovarët, ku në këtë kohë do të nisja i procesi ku, sikur Esat Mekuli tregon në poezinë e tij Turk Elhamdulillah, ku kosovarët që deri në vitet 50 e imagjinonin veten e tij e tyre si turq apo pjesë të perandorisë turke, tani do të fillojnë që do të përqafojnë këtë narrativën që do të vijë nga Shqipëria, ku në këtë kohë Skënderbeu narrativën e komunizmit, po. Na narrativën e komunizmit dhe të moketit të historisë që Akademia e Shkencave të Moskës me Akademinë e Shkencave të Tiranës do të ndërtojnë për historinë e shqiptarëve dhe meqense jemi te Skënderbeu dhe tek Rusia dhe Moska, duhet kujtojmë që filmi i vetëm që shqiptarët kanë për Skënderbeun është ai rus. Aktor është film rus dhe aktori Gjorgjan Akaki Harova është pak a shumë ai simboli që sovjetikët do ta shpikin, do ta portretizojnë, do ta hedhin në televizion, sigur thoshte edhe Lenini, thoshte që televizioni është si artileria e rëndë në luftë dhe ky imazh do të hapet në gjithë mendjet e shqiptarëve, që nga Tirana e deri në Prishtinë, ku shqiptarët tani do të fillojnë që do të ndërtojnë një identitet të ri, të lidhur rreth këtij burri që ju keni nxjerrë në ekran, në vendin ku ne kemi që është kryeheroi i shqiptarëve. Po, në a është edhe për juve? Në vendin ku kemi Skënderbeun sot përpara Stalini, po. Përpara ti ishte Stalini po. Dhe në momentin kur Enver Hoxha do të prishet me Hrushovin, si pasojë edhe e frikës që Enver Hoxha kishte se mos Krushovi do të mbështeste Titon për ta kthyer Shqipërinë në një republikë të Jugosllavisë dhe për të risjell vllehët në pushtet, sigurisht e grupi i titistëve të Koçidzodzes dhe Pandeli Krisos dhe të tjerëve, dhe në këto momente kur Enver Hoxha do të prishtet me sovjetikët, ai do ta nxjerri Skënderbeun, do heqi Stalinin dhe do ta vendosi aty ku ai është sot, ku në një farë mënyre Skënderbeu do të shërbejë si një farë mesie që paralajmëron ardhjen e profetit final për kombin shqiptar, po, Enver Hoxha. Qartë, që mos zgjatemi shumë, a është herolli për juve Skënderbeu apo jo? Unë jam empiricist edhe historian. Nuk i besoni... Unë nuk besoj në mite heroj. Apo në idhuj që shpikin njerëzit. Që shpikje kështu Skënderbeu? Po shpikje, sepse atë Skënderbeun që është aty e ka vendosur dikush. Ka qenë një vendim nga pushteti i kosë. Gjitha përmendorët i vendosë dikush, po. Kurse unë, si besimtar i Allahut, Muhamedit dhe Ibrahimit, jam abrahamist. Unë besoj në... unë nuk besoj në idhuj, unë besoj që ekziston vetëm një fuqi supreme, të cilin ne e quajmë Allah, dhe në njerëzit duhet besojmë vetëm në atë dhe jo në këto idhujt që njerëzit shpikin. Pash diçka tjetër para se ta hapim dhe debatin me mysafirë, se po shoh që Blerimi e Ridhvani po kërkojnë fjalën, pash qëndrime tuaja
Nuk e di tani ju e keni mundësinë që ta konfirmoni ose jo qendrimet tuaja që thonë se shqiptarët kanë jetuar më mirë në Perandorinë Osmane, shembull, se sa që janë sot me Shqipërinë me Kosovën. Normalisht se sepse sikur thot edhe Sami Frashëri në Kamusi Alam, në kohën e Perandorisë Osmane, shqiptarët u kthyen në shtyllën kryesore të sundimit turk. Okay. Nga Egjipti, ku kemi një dinasti shqiptare, familia e Mehmet Aliut, në Palestinë, ku sot po therren e vriten muslimanët nga kolonët slavo Çifut, në Jemen, në Arabinë Saudite, kudo sundonin shqiptarët. Dhe nuk duhet harrojmë që shumica e kryeministrave të Perandorisë Osmane, nga 80 kryeministra që ka patur Perandoria, më shumë se gjysma ishin shqiptarë. Pra, në Perandorinë Osmane, shqiptarët ishin sikur janë Çifutët sot për Amerikën. Sot në Amerikë, sekretarin e shtetit e kemi Çifut, Antony Blinken, ministrin e ekonomisë Çifut, e kështu me radhë. Në Perandorinë Osmane, ne ishim Çifutët. Ne ishim ata që kishim shumicat e ministrave. Duhet kujtojmë që guvernatori i fundit i Jeruzalemit ishte Mehdi Frashëri, dhe kryeministri i parë i Palestinës pas 48-s ishte gjithashtu Ahmet Hilmi Pasha, që ishte po ashtu shqiptar, dhe Egjipti ishte pak a shumë një mbretëri shqiptarësh, ku kemi njerëz që nga mbret Ahmet Zogu, edhe gjithë familja mbretërore dhe të gjithë, domethënë, njerëz që nga Azdreni e Çajupi e të tjerë që shkonin dhe pasuroheshin në Egjipt. Okej, Gashi ka mos pajtime, nisim polemika, thapo si? Nisim polemika, se ku hini e ku do lolësi, atin, hini ja nisim e emna, tash, ajo e minja dhe Abdullahi, baba dhe nona, Muhammedit Aliselam, janë emna Arab, nuk janë emna musliman. Qysh është edhe emni Muhammed, fillimisht. Edhe nuk banë mi përzi pjesën kulturore, emnimet me pjesën fetare. Edhe, atin është, krejt për tej pranushmëris mu përdor gëllne, unë nuk, është për mu është e pa kuptushme që është mundet mu stërkesh gëllneri në këtë nivel edhe të tjeret edhe Andersoni mu spjegu, po e kuptaj, se bat me tendinë, se Zoti Azigiu... Se tendinë? Po se bat me tendinë, se Zoti Azigiu s'ka shku në, që është me dhonë në Gjeda, të Arabi Saudite, po ka shku në Kanatë. Edhe mu paskon qash mirë dhe qash bukur dhe qash letë, kove të fundës në ka 2 vite që në Kuala Lumpur, po? Po dhe, po Kuala Lumpur ka shku Malezia, me gjitha ta pet një vend pak ma liberali ma i hapon për me mujtë mi shprej këto opinionet e veta. Shko në Gjeda dhe ta një shofëm shka bojmë, atin si ata, shko i sisi aty në Siri, i ka ta në Gjermani të këta jo fetaret, pëse se këshin Arabi Saudite. Pra ndaj, Zoti Jazegji, me gjithë respektin, këj ka drejt në e këtu në pjesën se na e kena qështat këj përdori Zotin Mekulli shkrimtarit të shumë dhe mirë. Qëndrimet si ke parë, se ne folëm prej Skënderbeut e tutje e bëmi... Qëndrime tipiket, një komplotisti pa kurfar baze shkencore që tutet edhe pihijes vetë. Pse? Sepse ku ti del gjesh kastrioti i Biri Gjonit, që u kom Bizantin. E këtë ma përzin me Stalinin aty edhe me Enver Hoxhën, e munohë dishka me shpik aty, këshin përfoli meqëm, se i këm kry do doktoratura në aty, edhe jam përndritur shpirtnisht, edhe ju një farë konstruksioni që ju pas kam bo, do, e pas ki po, komtarizmen e nacionalizmen mas shqiptarve, edhe ata të pacen, atër unë besoj kushtrim që mirë ke bo që ki virë olësin këtu. Politiko është tribune... Po shka me i bo, po mirë bo, shqyqyr që jena kështu. Ka do është perenia. Allahu është i madhë, veç një është. Ajta jep edhe këtë mundësi, mu bo horë vetë, se na e në kretë gjynaqarë këtu. Kretë haram bojna. Si puna olësi që ka orë këtu, tash me na qitë hisyve, me na folë për kësi, këto janë gjepora, këto janë këtë. Qka? Këtë tonë është pi filimit, kërë janë nisi me emna. Emni, kjo emni aj, Skënderbeu. Pjestarët e familjes që i përmendi emrat, ashtu është? Po, emni, po, në të dhash edhe Eminën, edhe Abdullojnë, babën edhe nonën e Muhammedit Aliselam, pejgamberit tonë, temin, si musliman, elhamdurila. Po? Ajo është temën arab, nuk është temën musliman.
shkat asha pibika që Muhamedi Aleyhisselam masekoja emnin arab. E se ko musliman, s'ko ka muslimana, si pas teoris olcet. Pra ndaj është si teori edhe shkencore. Ta shadim bishtat, mujna min gjit na si olci. Me përdor që në gjuhën angleze, masi olci është edhe shtetas kanadez, në gjuhën angleze fallacy. Me indërtu këto pseudo-argumentet, pseudo-faktet në relacion qysh na i kona neve, qysh kena qeft na me shku edhe me ndërtu që i paskun pas nga tedhet e fiu kryeministra Perandorin Osmane, gjysma pas kanë qenë shqiptar. A këne para prakisht manipulon me faktun që atër s'ka pas identitet kombëtar. E qysh ko kanë kona ta shqiptar, kur para prakisht s'pas ka pas identitet shqiptar. Fillimisht, këto është gabimi shkencor. Këto është, jo gabimi, kjo është ngulitje që sune kalon as provimin fillestar në identitetin e historisë shkenca politike. E para, e dyta është nga ta kryeministra në Perandorin Osmane. Edhe shkenstari mai vogël, ai mai padituni, që su ne meras gjashe për një hurim bi Perandorin Osmane, e din që kryeministri respektivisht Sadri Azemi, Sadri Azemi, po? Nuk ka ken ai që ka vendos, ka qen veziri. Sadri Azemi u ko një farë burokrati, teknokrati, si puna Borelit. Shka po thujnë ta babalar që une jam ai që implementoj. Sadri Azemi, ndërsa veziri ka kenaj, edhe manipulimi me faktin që ata bashibuzukët ne krye me Mehmet Ali Pashën, që pas kanë themelu Perandorin në Egjipt, shqiptare, e ky ku ka konë në Aleppo, e në Palestine, po atje në ato, kjo, po mirë bol, shka po na krye në ajo pun tash. Ok, Olsit, po të përgjigjet? E shumë person interesant. Falenderoj shumë. Falenderoj për komentet, shumë interesante. Mos jeni personalizime, sepse... Po, nuk di çfarë përgjigjem. Zoti Gashi ka mendimet e tija dhe unë respektoj. Është shumë interesant. Një quajti komplotist. Po mirë, është drejtë e ti. Jetojmë demokraci. Nuk do i përgjigjeni fare. Po, unë do më thënë e shoh veten si një studiues i historisë, por... E di që, do më thënë, kur flitet për temat të nxehta, si për shembull konflikti Izraelo-Palestinë, çështje kombëtare, bulgaro, çka ke ajo? Serbo-bulgar. Serbo-bulgar? Faktet, zoti Jazegjiu. Në çose nuk ke fakte të dokumentuara që Gjergj Kastrioti, i biri Gjonit, Ivanit, jo Gjonit. A, Ivanit. Ivanit. Po nuk është ashtu. Po jo, dëgjoj. Jo, nuk është ashtu. Sepse në malin e shejt Atos, i baba edhe vllau i Skënderbeut, Reposhi, është i vorosun me Jon. Edhe emni prandaj Taceka dhe emrin, po s'po të pëlqen me pranu, zoti Azegji. Nuk po të pëlqen, s'po të akona, thojnë ana gekt. Po t'ishte Jon. Po t'ishte edhe ti, pak shkenstar, e mos manipuloje me faktit, do t'a kuptoje që George, edhe Gjergj, është një sen. Edhe është arbër ajo punë. Edhe do t'a kuptoje që thohe ma vun ka ardhë puna kombeve. Do t'a kuptoje që edhe në Venedik. Po ti se pranon Venedikun si të fakt. E pranon Persin. Irano, Hamaso, Rusi, Mosk. Adin, Russia Today. Po t'a kuptoje këtë fakt argumentim shkencor. Do t'a kuptoje Olci që nga Venediku, që nga mërtnia e anxhuinve, e tutje, të poshtë, është qujtë regni albanezi kastrioti, që është mretnia shqiptare e kastriotve. Shumë më heret se sa mundo kombet, kur ka fillu principatër a arbrit. Nuk është kjo sërbo-slavo-bulgari. Po, Gashtë, vedrë të dëgjëm, orë si pas ta i shkojmë me Ridvanin se... Unë vjen kesh për Universitetin Malezia, Universitetin Ndërkombëtar Islamik të Malezis, që ka profesor si puna Jazegjiut. Për universitetin. Do kërkoj dorëheqje nga puna. Faleminderit, zoti Gashi. Dorëheqje pse? Po, zoti Gashi i vjen keq për universitetin tim edhe duhet të hiqem nga puna, sikur... Jo, nuk thash duhet të hiqesh nga puna, mund thash më vjen keq për universitetin. Duhet i kërkojmë edhe Universitetit Aleksandër Mojsiun në Durrës, apo Aleksandër Gjovanit në Elbasan, ku kam dhënë historinë e Perandorisë Osmane, edhe Institutit Universitar Evropian në Firenze, që mi ka pranuar më këto teza, që është universiteti i bashkimit Evropian,
edhe Universitetit të Yorkut në Kanada, ku kam postdoktoruar, do t'i kërkojmë që t'mi heqi të gjitha gradat dhe punësimet, dhe do t'isha shumë i hapur që Zoti Blerim Gashi të vinte të ishte pjesë e komisionit tim doktorues dhe postdoktorues dhe më hiqnin edhe gradat shkencore. Okej. Okay. Matoshi, qëndrimet e Olsit e ke parë, ka përshqipje që ti, nështë e i vetëmi këtu që ke debatuar njëherë. Po, kom qenë njëherë dhe kemi debatu për shetnin e saj nanën Terezë, shqiptarëve. Dhe normalisht, në demokraci, respektohet mendimi ndryshe. Po. Po mbi të gjitha, respektohet kur është mendim. Edhe kur është i bazuar në fakte empirike që shtot vet Zoti Jazegji. Mi po empirizmi që e tha jam empirist edhe Allahu nuk shkojnë bashk. Këto është domthon kontraversa e parë. Shkenca dhe besimi nuk shkojnë bashk, sepse shkenca domthon nuk i pozihet Zotit e Zoti s'ka çka lyp të shkenca. Në unë janë entitetet ndome. E para. E dyta. Thotë se e tha paka shumë edhe Zoti Gashi, që në perandorinë osmane nuk është njoft, nuk ka pas shqiptar. Por, ka pas arben, sepse ata e kanë transformu, vetë, në përmenoj, emërtimin e vetë vetës, gjatë historisë. Prej Ilirë Dardanëve tek arbnit, në kërën e pokën e Skënderbejë njën si arben, edhe këtoj një jo Halili, po një Italia, po mënoj Napoli, një Raguza, një Hungaria, Austria, qa po dihune, si til, si arben. Dhe tek në shekull në 18, vim të termi shqiptarë. Po ata janë shqiptarë, sepse janë domohon, janë kanë kalu në për fazat ndryshme, po kanë betë shqiptarë dhe është një mrekulli, është pak a shumë një qudi botënore, që është kanë metë këta shqiptarë. Pe ka, pe i mosi së besoj që kanë rënë tukë. Po pe i do i lirëve, do fiseve i lirë, si do mos pjesën ku jemi këtu, Kosova, është një davraninje cila njëhet empirikisht nga të tjerët. Sepse ne jemi ata si shihemi, si shdukemi në sytë të tjerëve. E jo që shmenojmë për vetë vetën. E treta, thotë se në vitet 50, në manë është kriju ideja shqiptare në Kosovë. A në Kosovë është mojtë lidhja për zëjdit 1878. Në manë, ka pas shqiptare, të cilit, po, e vërtet është që kanë thonë Turk elhamdulillah, po ajo është ignorancë, Zoti Ulsi. Ata kanë jetu një ignorancë thellu, dhe moj manë gjyshnit e misë kanë ditë shkim lezim. Por fatë mirë se gjyshnit aktual në Kosovë janë doktora shkencash. Por gjyshnit tënë, të domanë që kanë ledhë një konë vitet 1870, në maon, ose 1850, ose shkojmë dhe ma thellë në histori, kanë qenë ignorant. Për nga dhia. Sepse pikërish për andori Osmanë, kur nuk ju kalon mundësin, edhe që ja u ka njoft lirin për me shku në shkollë. Gjë që ja u ka njoft slave, ortodoksve, serbve, bulgarve dhe tjereve. Oshte qudishme pak jo. Edhe treta. Po, këmbet, traditat e shpikura është termi Hobsbawm, i cili thotë se këmbet kanë nevoj më u rikthy në histori, më bropa, shumë fell, shumë largë, për me marë me kryu heroj, të cilet shpesher marën karakteristika miteve, është e vërtit, sepse është helvetiket, që janë hajde pezom që janë popull shumë ingritu, na? Edhe kanë bo një federat, një vlazni, një beslidhje, para 600 vjetëve. Jonë popujt ndryshum, por e kanë bo një beslidhje që i manë me një shtetë. Dhe ata e kanë Wilhelm Tellin. Mitë, po. Por, mbi ta rrethi kryohet një unitet kombëtar. Shqiptarë u ka shërbyu Skënderbeu, Gjergj Kastrioti, për cilin foli Zoti Gashi,
me unifiku ham geografin, ham traditën, ham kulturën, ham fen, po edhe idejn e popullit, po thamë, një popull unik, sepse hajde kombet janë produkti nacionalizmit, industrializmit, në shekullit 18, në fund shekullit 18, fillim shekullit 19, sepse po argumenti që ndonë që kombe në epokën e Skënderbeut nuk ka pas. Se kombet janë strukturë mari sociologike të histori, do thot edhe janë politikisht konstruktume, po që thot Andersoni. Jon politikisht konstrukte, bashkësi, njerëzore, vlerat e përbashkëta. Po, mirë po, ai kombi duhet me pas një histori. S'mundet sot mu kriju, sepse thonë, po qysh kombi Kosovar, s'mundet mu kriju pa tradit, pa ajse jo, po na jemi pjesë e nacionalizmit shqiptar. Deri ne kom kryem në Kosovë. Po na kemi kriju narrativen tonë, i kemi simbolet tonë, i kemi Adem Jashari. Do më hanë, mi cilin e kemi Ibrahim Rugove. Po, e kemi edhe Skënderbeu. Po, e kemi edhe Skënderbeu, se Skënderbeu na qënë largë një histori, do më hanë, na qënë largë një histori që Shqiptarë ka pasë edhe atërë, të një në qujtë arben, dhe Shqiptarë ka luftu për liri hanë e donë, që thërinë të na. Do më hanë, sidomos, ashtë sa ne e një omë një histori, një 500 vjetë. Në 500 dhe në 700 vjetë, që i ka dokumenta. Ka dokumenta edhe në Raguz, në Dubrovniku në sotshëm, ka edhe në Venedik, ka edhe në Firenz, ka edhe gjithandej, ka edhe në Budimpesht, ka edhe në Budapest, që i thërim në Shqip, se Budimpesht i thërim në version tjetër. Budini dhe Pesta, po, s'ka problem. Dhe miti Skënderbeut. E kum lezu monografinë e Shmitit, që është mendoj që monografia më e mirë në herë e shkruar për Skënderbeun, një ka një 700 faqe apo shqiptare pak e zëshme, se s'po lexojnë, po pritojnë. Po ka vërtet diçka që edhe Schmidt e kritikon, sepse ka një çështje kritike ndaj historisë. Por a di ku kritikohet domun? Hajde e thojmë, kthehemi te Gjon edhe Ivan. Ivan e kanë quajt slav. Se atëherë nuk ka pas kombe diferencume. Ata kanë jetu ngatë. Na kemi jetu me serbet, do më honë, një 7 shekuj. Dhe ata e kanë qujtë Ivan, po Shqiptarët e ardhë gjithë një, e kanë qujtë Gjon. Nuk ka asnjë dokument. Nuk ka asnjë dokument që është i gjithë. Nuk ka asnjë dokument. Është prallë e kishës katolike e lobit katolik. E këto është komplete. Nuk ka asnjë dokument? Po ne, po, jo ka, po prallë, nëse kisha katolike është institucion. Jo, në momentin kur del dokumenti është. Ata quhen dokumentër. Deri sa s'del dokumenti e që ka dokument, është e pa vërtet. Në momenti kur del nga Vatikani, është ideja kompleti. Ullë si e din, me gjitha është këzdojë i lezum. Ullë si e din që dokumentet e kishës katolike, Vatikan janë dokumenta. Jo, Universiteti Firenzës nuk i prala, se të mirë qena. Po ne nga pikpame fetare, dëshme, i që i prala. Dhe e fundit për këtë pjesë, do me thonë, një kontravejës, po, një kontravejës tjetër që unë e jetova, e cilën edhe gashin një farë një e përmeni, thot se s'kishtë shqiptarë, po thot se shqiptarë të sundonin Egjiptin dhe Palestinën. Do më anë këto janë kontradikta cilat shkenca nuk i duhet. Po duhet me thonë. Shqiptarët kanë jetuar më mirë në perandurinë. Po se kanë kohë shqiptarë, jo, po në armën. Shiko. Shqiptarët po i bje, po i referonë shqiptarët. Si pas historianëve të ujse, me dërtet ka qasje komuniste, interpretim komunist, historiografisë shqiptarë. Këto duhet të apranoj, por, na gjithë mërë një referonë është shkencave matë ditun, matë ndritun, që jo Malkurmi, Shmiti, Gerë, kjo gruja francezja... Natali Klejer. Klejer, se jonë pak ma neutral, jonë ma shtopë. Dhe une i kumë lezu qëtë gjitha, me po qësh në shurin në fillim që thashtë të tjere. Për andryjë e smone, spoku për një shekull ka qenë mizore, brutale. Ka shku në gjenocid, ndaj ardhënë vetë. Për mja mojë tukën, se o pushtim klasik. Kurse, në pjesën e dytë, sundimi saj, si do mos në shekullin 19, me Sultan Hamitin e dytë,
ka politika pa ka shumë ma të ma moderne. Dhe Shqiptarët po hëtë po e njën vetën Shqiptarë, guzojnë me thonë që jënë Shqiptarë, në qitë e përgë do maonë, pak para për andoj jasmo, pak pa ushtu, por, fatkesia me madhe e jona, që ne ka sjellë për andoj jasmo në atin cilë është, kanë ik pa kapuç prej Kosovës, i kanë qu ka zërë, matë mërdanë, po duje, Prishtinë, Ferizaj, Gjakov, Prizren, Mitrovic, dhe ja kanë qelë udhen me i Serbia me eri pushtu Kosovën. Që kjo është, qka kemi përfitu nga pe përandorisë okay. Osmanë. A mu përgjigjem? Po. Atëherë, Zoti Matoshi dha disa ide. E para e nisi me punën e Zotit, se tha, Zoti nuk ka çfarë bën me shkencën. Duhet kujtoj Zotin Matoshi që shumica e universiteteve që kemi në përbotë sot, duke filluar që nga Universiteti i Azharit, deri te Cambridge-i, origjinën e kanë të institucionet e Zotit. Janë kishat edhe xhamit, ato që kanë bërë universitetet ku ne në botën tonë moderne, i kemi këto institucione të cilat merren një referencë të vetme të cilat të cilat do ta jap të cilat merren me po ta bëjmë aktiv debatin jo mirë po për të mbaruar tani vjen koha se kemi shumë kohë do kesh kohën e ke kohën pas me të zgjatëm debatin për katedra historie për amfiteatrat jo të lutem do të kthehem tek ti vazhdojmë po pra do t'i kujtoje Zotit Matoshi që institucionet e dijes që ne kemi sot në perëndim por edhe në lindje origjinën e tyre e kanë te institucionet e Zotit. Janë kishat edhe xhamit, janë manastirat, universitetet e para që ne... Orë si kishat edhe xhamit, Zoti i ka ndërtu? A njeriu? Ato i ka ndërtuar njeriu, por njeriu është inspiruar nga Zotit. Po është i dhujtari. Njeriu, ka kë ju do idhuj, do mite, të dhe i ka shëndu një idolatri, edhe ka maru faltore. Se jonë vepër e njeri ju tullësi. Surja e parë e Kuranit që Zoti i ka zbritur njerëzimit, surja Ikra, i thot njeriut, lexo me emër të Zotit tënë që krijoi, e krijoi njeriun nga një copë gjaku, lexo se Zoti jut është bujar dhe i mësoi njeriut që të shkruaj me kalem. Po shikojmë historinë e profetit Muhammed, me kalem? Një nga revolucionet e para që ndodhi në Arabi me ardhjen e Islamit, ishte që Muhamedi, përveç se i bënte thirrje arabëve që të linin ignorancën apo xahilietin, ai fillovi në mënyrë të madhe të mësoi shkrim edhe këndim. Pra, profetët e Zotit kur kanë ardhur, ata kanë krijuar qytetërim të bazuar në dije. Në qoftë se shohim për shembull qytetet me origjinë të lashtë që ne kemi. Fillojmë që nga Milano, Roma, Stambolli, Kairo. Në qendrat e këtyre qyteteve kemi kisha, xhami, katedrale, medrese. Pra, Zoti apo mësimi rreth Zotit kanë qenë një nga shtytjet kryesore të njerëzve që të fillojnë dhe të hulumtojnë. Qofse ke lexuar Kur'anin, Zoti nuk i thot njerëzve në Kur'an më besoni mua, por thot mendoni, shikoni, analizoni. E para. E dyta, Zoti Matoshi tha në perandorin Osmane ka patur arbër. Më pas tha që Orsi tha nuk ishte shqiptar. Tani, janë dy gjëra të ndryshme. Në Kanada, për para se të shkonin kolonizatorët e bardhë, nuk kishte kanadez, por kishte indian aborigen, apo Native Americans. Jo, First Nations. Apo First Nations. Tani, First Nations, që ekzistoni në Kanada për para 400 viteve, nuk janë njësoj me Torontonianët. Nation, i thu para 400 viteve, për të është bëjë ndeshë. Një mënët, nuk janë njësoj... Ande ekzistojnë enklavat, nëse mund të them ashtu që jetojnë në zonat i zëgurët. Pra, këta First Nations nuk janë njësoj me qytetarët kanadez sot. Qytetarët kanadez sot janë persona që kanë ardhur nga vëndet të ndryshme të botës dhe duke umiksuar kanë kryuar këtë identitetin modern kanadez. Tani, shqiptarët nuk janë arbër.
Se ky është... E ku qënë avnit? Do të seroj. E shka e shqiptarët? Shqiptarët... Janë produkt kaukazit e shqiptarët janë një produkt apo një... Jashtë të kësorë. Jashtë të kësorë. Okay. Po ta pojmë aktiv debatit. Jo, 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 devijoje diskutimin, ligjërimin mbi historinë ka të dush. Okej, okay, Berisha, mirë. Berisha, Berisha, jo vetëm pak. Jo, absolutisht do. Po është papranueshme me fol, me këtë lloj diarreje për nënën Terezë, për Skënderbeun, për gjithë ato figura që kanë mbajtur gjallë lëvizjen për shlirim, për mbrojtje të identitetit ton nga sundimi slav, Tiranë. Kjo është papranueshme. Mund nxesh imtësira ndë librat e autoreve të ndryshëm ndërkombëtar që mund të na çojnë andej e këndej. Por e vërtetë është që shqiptarët kanë qenë të sunduar nga perandoria osmane. Le ta thotë, ka qenë perandoria osmane pushtuese mbi Kosovën dhe krejt Ballkanin, zoti Javanxhia Jazexhi. Jazexhi, po s'ke nevojë tani Berisha se. Ne të lutem, ofendemosh, e kem përjetorin e rëndësishëm të festë avdentorit, ende e kaluam festu ditën e Ardhmjashorit. Vetëm do të më tregon çka vendon për Ardhmjashorin kë. Për luftën e OÇK-s. A kina më ndemë burr? Atëherë, mund të përgjigjem? Po, në gjë, ruje qësin sa dush, kjo qësi nuk të jep imunitet. Absolutisht, për të justifiku komplotin... Po, që duhet bëjtani, a duhet shpërthej, apo shpa? Jo shpërthej, po shikaje. Une veç e kam një foto të ti, sa po ma dërgun këtu, dhe gjë e të lutëm, është në gazime sta, nuk e di në gjvit ke dalë këtu. Do të përgjigjem pasi ti përgjigjen zotin Matoshi. Të studenta përgjigjë këtu. Unë studenti yti nuk jam. Kur ke dalë nga Gazimestan këtu? Gazimestan? Po, shikoje që merë telefonin, jep janë le ta shikon foton. Jo, ku e ke kamerën. Le ta shikon, kur ke dalë nga Gazimestan? Pse ka e ki motivin e inspirimit me i sulmu figurat mbi cilat është mirë mbajt heroizmin shqiptar. Dhe thu, kosovarët janë konvertu mba bunë si shqiptar. A Kosova ka qenë kërë vatra, vazhdo në djetë e gjdo levizje heroike të shqiptarën në Balkanë. Absolutisht. Shumë mirë, bravo. A mund të përgjigjem zotit Matoshi? Jo, bravo, bravo, heq, po kjo është, qa ke bo që tu kalzëm? Do të kalzoj, po me rrallë. Qa ke bo që tu, me rrallë. Se e konë Gazimestan kalzëm? Do t'i përgjigjem... Se e ke bo këtë fotografi me tre gishta ki këtu? Shikoje? Do t'i përgjigjem zotit Matoshi? Me tre gishtrin. Shikoje të lutëm? Pa, ma e pak se ta kemi... Me tre gishtrin. Kë ligjëratat historike të kota... Do t'i përgjigjem zotit Berisha pas zotit Matoshi. Nuk është foto, jam unë aty. Edhe do t'a shpjegoj edhe foton, por me radhë. Se i ke vendosë të regishtë aty. Pas zotit Matoshi më vjen keq, duhet të sillemi në mënyrë të qytetruar. Shka përfason Ardhmjashori për ty? A një Ardhmjashori në dhe? A një asë një Ardhmjashori? Zotit Berisha nuk jemi duke gjuajtur me Kalashnikov. Jo, jo, a pyetje. Jemi duke bërë debat intelektual. Shka përfason Ardhmjashori për juve? Të lutem bashënim dhe do të përgjigjem. Po, ma dërgohat fotografi që ta edhim në... Shka përfason Ardhmjashori për juve? Okej, gjitha këtyre pyetje... Vazhdo për perandorin Osmanë... Nënën Terezë e përbaktose, e fundose. Skënderbeun po. Shqiptarët e... që ka gjetoj në Kalabrinë në Sicili, që ka në etimologi originale të Skënderbeut, të mjenë mbajtjes, rujtjes, traditës, kulturës, fese, gjithë shkaje, atjeki, rënjit atje mund t'i bosh. Berisha, u mendoa që do fokusohesh në problemin Izrael-Palestin, sepse aty foli për tani... Okej, pa të për perandorin Osmane që pas taj që... Po të rgoda foto pas taj e dhe da afishojmë në ekran. Aj problem nuk më qënë, mu më intereso, ka pu inspirohet kjo mi sulmu me gullinov figurat e rëndësishme... Kë e ke dyshimin? Kë e ke dyshimin? So karta identiteti i paske, njët Malezis, njët Kanadës, njët Qypnis, a ki karta identiteti u burë?
Do të përgjigjem pasi të përgjigjem zotit Matoshi, do të përgjigjem për çdo gjë. A mund të bësh doktoraturë, a mund të bësh për Adem Jashorin? Përgjigjem për Adem Jashorin. Do të përgjigjem pas zotit Matoshi, mbien keq. Po, vazhdo për perandorin, vetëm pak. Edhe lufta OÇK-s. Berisha, në rregull është. Do të kthehem tek ditën e Adem Jashorit. Okej, vazhdo Jazexhi. Atëre me perandorin Osmane kthehem me lutem i ke 2-3 minuta për ta shpjeguar pozicionin edhe natyrisht për ti. Zotin Matoshin. Me Matoshin, po. Pra, zoti Matoshi, arborit nuk janë njësoj me shqiptarët. Shqiptarët, ashtu sikur kanadezët e sotëm, nuk janë njësoj me këta Native Canadians, apo me First Nations, edhe shqiptarët gjithashtu janë produkt i një perandorie dhe lëvizje popujsh 500 vjeçare. Ta marim shëmbullin tuaj këtu në Kosovë. Në Kosovë nuk janë të gjithë qytetarët e Kosovës me origjinë nga Shqipëria. Jo nga Shqipëria. Disa janë... Jo. Se po dhumë në Rusia. Në Kosovë s'ka hiç me origjinë nga Shqipëria. Ja, Iberisha. Ka vante e satë mas luftës që juaj a kjo. Absolut e shvadilo. Jo, ta shmë falë. Jo, ka dalë. Zoti Matoshi, më gjithë... Berisha, ruaj pak qëtësinë se... Ruaj pak qëtësinë. Ne debatojmë këtu, për janë dhejnë së këtë musafirë. Jo, të përgjigjim edhe... Problemi, nuk ka Kosovë me origjinë nga Shqipëria. Ka. Jo, ka martesa aty këtu që mund me një me gishta. Kjo shpikja e por Akademisë së Shkencave Serbisë, zoti Olshi, edhe unë ta them nga Shqipëria. Unë tash ta them në dritën e dokumenteve që janë onomastët edhe historianët më të juhtur të Kosovës, doktor Skënder Gashi, doktor Jaja Dançolli, të cilët realisht e nxjerrin Kosovën banume me arben, domthon sigurisht 700 deri 1000 vjet. Dhe 1100 vjetë, prej ndamjes kishës, do më në lindurëve dhe përëndimurëve, që plasin Shqipë. Oshë për shambull fakti tjetër, që Rafshi Dugagjinit, Bishkodra, Kurbini, po që se janë katolik. Por, Shqiptarët e Kosovës, në mesjetën e hershme, kanë qenë arben me feje ortodokse. Dhe këtu ka dokumentacionet, mjaftushme. Domthonë, feja nuk i bën kombet. Po kombet e përvetsojnë ose kanë të drejtë me besu me një fej, caktume. Sepse Shqipnia, Kosova, janë kombe, shtetë e kombe, shumë fetare. Dhe kjo ma nuk diskutohet, sa është fakt. Okay. Olsi. Do të përmbyllë këtë se nuk po mbyll zoti Matoshi të përgjigjem. Po jemi në debat këtu, mos ta bëjmë kështu me ligjërata të gjata. Un po sulmohem nga tre veta. Dhe un jam në një ring. Un po përpiqem që ta mbaj vendin. Dhe un dua që ti përgjigjem, por un nuk mund të bëj boks me tre persona. Un mund të bëj vetëm me një person në kohë. Vërtet nuk unë nuk sulmova. Jo. Unë mund të bëj për vetë. Po zoti Matoshi, atëherë ti përgjigjem më para. Duhet të rëndë diçka. Shqiptarët janë tjetër popull nga arbërët. Arbërorët janë një popull mesjetar, disa fise që kanë jetuar në zonat e Dibrës dhe të Krujës. Por në zonat e Korçës cilat burime? E të thonë të gjitha burimet, që nga burimet bizantine, te burimet normane edhe osmane. Cilat burime bizantine dhe normane? Zoti Jazexhiu, nuk kemi shkollë fillore këtu. Mos të apuzoni me të drejtën me fund publik burimet normane, John Fry. Lezo John Fine, The Late Medieval Balkans. Jo, lezoje Jeffrey Godfrey. Shumë mirë, mbrojtje. Lutem, mos na ofendoni inteligjencën. A mund t'i përgjigjem Halilit? Lutem, nëse do të bëjmë boks, e mbyllim. Po jo, se ti bën e boks kur e përmene i kren. Tani, më lë ti përgjigjem zonë... Kur e përmene i kren, ti bën e boks. Okej. Ndaj zotit Matoshi. Po të shohin shumë vera. Kur e përmene Kuronin edhe surën e parë i kren, aj nuk thot lezoj e vesh Kuronin, thot lezoj dhe me zo. Shumë mirë, bravo. Gjithë shka. Më lë ti përgjigjem... Mos e kesh përdor dijen, leximin e përgjith shumë mbi një urin për me manipulu edhe me gjujt në llogari tëndën dhe interesit. Çka keç përdori, zoti? Arbrit janë shqiptar. Po nuk janë. Po kjo si më thon, ajo okupoi Izraeli Palestinën, ose si më thon, ajo okupoi Turqia Istanbulin. Atë kjo është manipulim fallacy prap, është keç përdorim manipulim tendencë e spinit
në këtë rast shyqyr zote që jemi të këfill. Ka dosht Allah ime na dhonë pak ditoni, pak fillje, edhe këna lezu dhe na ikren, jo vetëm zote Jazegji, për me dit, shka është me lezu. Edhe me kuptu, okay, gash. Kesh përdorimi që i bosh shkencës. Në gjopë se do t'ju jap hapsirë që t'gjithve, përëm t'a bëjmë një loj rendi. Pra, zotë, si zotë Berisha, Matoshi, kemi hyrë në hakë Berisha. Po, zotë Berisha ka shumë dhe unë me zi po e presë. Pra, zotë Matoshi, shqiptarët nuk janë arbërorë. Ku e mbështet këtë tezë? Tani, ta tregoj me shëmbuj. Kombi shqiptarë, marim që nga Eqeren Bej Vlorën, dhe kujtimet e tia dhe rrëfime, ose marim gjithë nacionalistët shqiptarë, që nga Mitat Frashëri dhe vazhdojmë. U formësua në fund të shekullit të 19, mund të lexosh edhe tezën time të doktoratës. Një minutë, Skënderbeu njërë s'ka qënë shqiptar, sepse shqiptarët si popull fillojnë formësohen shekullit 19. Këtoj, dhe gjafë, fëndemësht. E dyta, shqiptarët dhe procesi i shqiptarizimit nisë në shekullit 20 masiv. Shëmbull me Shqipnin. Në Shqipëri nuk kanë qënë të gjithë qytetarët e saj shqiptarët. Po për shëmër, o Berish, po mlëmër burë. As nga katedra Athinës nuk volin kështu. Po mlëmër burë, po mlëmër burë të flasër burë. Po mlëmër Berisha, pse? Po mlëmër burë të flasër. Tani, ruaj, bëj sabër, ruaj durimin. Do të vijë edhe rada jote. Unë kom sabër e durimin, po në përdu me të anëzjerë për brenda, ka po të inspiron. E kuptoj që po të dhjë. Po do me gullinom. Kur të vijë rada jote, do të përgjigjen. Okej. Olësi, se shkuam, shi. Kemi shkuar një orë, edhe i kemi hyrë në hak njerët. Berisha mere fjallën, urdhëro, i krejnë prap. Atere Halilit nuk do t'i përgjigjë. Jo, Olsi. Oke, Halilin vjen kesh. Tuje, tuje, po. Oke, Berish, jemi, gaz. Urdhëro, Berisha. Filo, gjuj. Shkoj një orë, vedhë pak. Qa përfason luft o që kësë? Vazhdo, tjetër, ti marrë shënim se ke shumë, apo edo shumë, edo ping-pong. Jo, jo, fillim besht atë fotografin, vetëm pak, ma e pas fotografin që në zori Berisha, ma e fotografin. Atër fillim një nga një. Okej, okej, Orsi, po. Qka është kjo fotografi? A është e vërtit, a është fake, apo qëfar këtë ashtë të tuash me ato tregishtë aty? Këtë fotografin, qofë se nuk jam gabim, do të kemë bërë në vitin 2016, kur kam vizituar tempullin sërb të Gazimestanit dhe tyrben e Sultan Muratit. Kur kam shkuar në tempullin e Gazimestanit... Po shijet aty që jetë, po pse ke bo? E kam bërë që ti të regoj studentëve të mi që ky vënd përdoret si mjet peligrinajji nga nacionalistët sërb dhe shërben për të nëzitur imaginatën e martirizimit të kombit sërb nga islami, shqiptarët dhe osmanët në këtë fush, dhe kur sërbët vinë aty të qojnë tregishta, që është simboli... Pse është dashur ti qojnë tregishta, sërbët i kuptoj, po pse e ki bo ti? Sepse unë jam profesor, i historis, dhe mënyra... Asë mujnë ata me internet me shikua atë mund, pëse ti kem betë njaftë po, sërb nuk je. Pëse, fatë kështë e dabim aktiv. Jo, prejtë, stop, po përgjigjem, stop, po përgjigjem. Jo, jo, mbyllë e gojmë, do përgjigjem, stop. Jo, jo, të kam duruar dhe tani, prejtë, jo, nuk të lejtë, mbyllë e gojmë, stop. Jo, mbyllë e shti, kur të duash? Unë e përvoj pytje, jemi në pokat e teknologjisë, pse do të duaj ju si profesor të ilustronit para studentat tregishtat se ç'bëhet atje? Sepse unë kur jap histori studentëve të mi nuk marr leje nga ty. Okej? Edhe përveç kësaj, në të njëjtën ditë që kam qenë në Gazimestan, kam shkuar edhe në tyrben e Sultan Muratit, kam dalë me tespi në dorë, duke i treguar studentëve të mi... Me tespi të kuptoj se ti e musliman, po që a ke poshtu... Në këto dy vënde... Jo, stop! Në këto dy vënde që janë ka qafër me njëra tjetërën, kemi dy simbolika. Këtu i kemë. Më digjo këtu. Kemi dy simbolika. Kemi simbolikën e krishtërimit ortodoks pravoslav, i cili ka krijuar mitin e ti të martirizimit të sërbëve nga islami, dhe në Sultan Murat kemi...
Pse kam quar sepse po kopjoj atë që po bëjnë serbët. Ja, po me të spi pse se çite me. Fal, e dyta, stop. Edhe nëse do t'i çojë tregishtat, nuk të marr leje nga ty. Okej, sepse jetojmë në një botë lirë dhe demokratike. Ashtu sigurt ti e konvertuar në çifut. Edhe un kam të drejtën time të bëj çfarë dua. Nuk të marr ty leje. E ke menduar, e ke menduar të konvertosh serbë apo çfarë? Jo. Sepse po vëlla musliman nuk e çit ato me të spi. Po e çit Berat Buzhala ka hyrë në Facebook-un tim. Nuk ka vjen fotot e tjera që unë. Berati, po ti vllo musliman, pse se qite këto me tespi, po e qite këto me tregishta. Këto me tregishta me keni qit ju, s'ma keni qit ato me tespi. Po ti ke qit ju, jo jo, sa janë ato. Ne do të nxjerr foto e tjera. Jo ti ashtu ti, nuk është e imja, jo ti. Unë mendova që është fake news fillimisht. Jo, Berisha e nxori. Nuk është fake news. Bire si vetëm kaq, unë kam foto. Unë kam foto nevoja rregull se kisha prit. Unë kam foto. Është një provokim. Kam foto edhe në Jeruzalem, edhe në murin ku falin çifut. Po unë nuk jam çifut. Zoti Azizi e thotë për nevoja akademike. Për t'ia shpjeguar studentave çka do të thonë Triniteti, një musliman si Zoti Azizi, profesor jashtëzakonshëm, e shpjegon Trinitetin, një musliman i çon tregishta në Gazimestan në shpikën e hegemonisë rënën e hegemonisë serbe, nuk i qet të spit ky muslimani Piazegiu, po e qëtë tregishta. Kjo, sigurisht, nga motivi i brendshëm shpirtnor për një muslimani që Kosovër nuk i vjen. Këto mund të ashetë kështu publikisht, zoti Azegiu, olësi. Por kjo nuk pinë ma ujë që shtojnë anë ngegni. Nuk e ha mendja shnosh, sepse atër du të botoje lereti përmenje në atyre gazetarve që edhe unë ndoj mendimin që nuk janë ku me ditë qka. Por, zoti Jazëgjiu, nuk, bambre nuk është në regull me na jo ofendu inteligencën, mi që të regishtan, në Gazimestan, edhe... Te ka patur, ka përshqipi që ka patur për provokim, Olsi, e ka patur për provokim. Po atër, në që se ka pos për provokim, kushtërim e ka po, e ja ka rriqëllim. Unë pak të në po, unë pak të në po. Po, po, për shemë, shumë kusë mund të ofendohet nga jo, edhe unë po shë që shikuesit po shkruen se, me të vërtet po dijen të ofenduar. Si është e mundur që ta bëj? Po, mu po më interesën motivi, ka, cilë o motivi kryesori këti me i sulmu pamëshërshëm gjitha figurat historike, është motiv empirik, që dyshoj se është, nuk është, apo është motiv komercial, apo është i një loj motivi tjetër. Pyetje po bëj, lutëm. Dijo, zoti Berisha, diferenca ndërmjet personave ignorant dhe shkencëtarit, është se ignorantët gjithmonë dyshojnë se kur një person bën diçka, ka një prapavit tjetër. Ndërsa, shkencëtari nuk është i mbarsur me paranoja. Shkencëtari është i hapur. Ju përse e keni bërë? Unë sa po atë regova. Përse e keni bërë? E kam bërë. Nga cili motiv? Ka motiv? Për karburant, bankomatësh, parash, lekësh, apo ku jeton tash dollar kanadez, apo përse? Nga motivi i thjesht i pastër shkencor, apo si? Me përbalë Skënderbeun, me përbalë në nënteres, pasaportën e shqiptarëve në botësët. Ka gjithë motivin? Ka. Qëfar shkollë keni bërë, zotë? Unë jam gazetarë. Qëfar shkollë keni bërë? E kom të zuë, qa po të me të zuë? A ke shkuar në universitet? Jo, e kom mbaru klasën e 4. Atëherë do të sugjeroja të shkonit në universitet. Motivin, mu po më intereson motivi, ka kusht, ka ki inspirimin. Ku e ke dyshimin, Ridvan? Ka. Ku e ke dyshimin? Ka, unë e kuptoj shkencën që ngrej pikpytje, mban distancë, neutralitet ndaj situatave. Ka gjete këtë moment në mënyrë sistematike, sulmo Skënderbeun, Gjergj Kastriotin, sulmo në nënteres. Trego që shqiptarë këto thuj se nuk jenë shqiptarë, po për para kanë jetu slavet në gjithë këtë troje. Ka pigjen këto argumente, ka nga kërshëria e thjesht shkencore, apo nga cili motiv? Faktën e tëre nuk flasin kështu, nuk korespondohet me ligjërimin të anidashën. Realiteti sot, dhe pyetja ishte, me qënë se folë për mitizimin e figurat të nësishme,
Për ne, Adem Jashari përfasën simbolike në ikonën e lirisë. Për ju, çka përfasën Adem Jashari? Zoti Berisha, diferenca ime... A e një Adem Jasharin? Diferenca ime ndërmjet meje dhe teje. A e një Adem Jasharin? Përse ti silesh si papot e Vatikanit, ku shkonin dhe dinin Galileo Galilei... A e një Adem Jasharin? Çka përfasën për ju? Turën e druve, pse Galileo Galilei thoshte që toka... Çka përfasën Adem Jasharin për juve? Është e rrumbullakët. Do më thënë, me këto paragjykime ignorante, në Evropën mesjetare katolike janë djegur njerëzit. A është hero Adem Jashari për ty? Unë refuzoj që të merem me paragjykime. A është Adem Jashari hero për juve? Po si nuk është hero Adem Jashari? Është hero dhe hero i Kosovës. Po për ju, a është hero Adem Jashari? Ju mos e ndonjëlem këtë punë. Ju vë pyetës. Ju keni po, bëu diskutabile po, gjithë figurat e historisë. Jo, për mua Adem Jashari është hero i Kosovës. Unë është, po ju, a është figurë po mitizuar edhe kjo, sipas këtij ligjërimi. Dgjoj, çdo hero ka anën e tij historike, shkencore dhe kontributet e tij, por ka edhe anën mitike, sepse çdo sistem dhe çdo shoqëri njerëzore krijon mitet e tij. E pra, ndaj këto je e bëre demandin tek pasdiore, pas gjithë asaj çfarë tho. Faleminderit shumë. Se çfarë demandoi? E demandoi veten më në fund kaç unë kisha. Mjaftova me këtë. Bravo, fitove. Po. Mjaftova me këtë. E demandoi veten sepse historia krijon ngritjet, konfliktet, krijon edhe figura mitike. Mbi të cilat ushqehet nevoja për ekzistencë. Zoti, po, Berisha, si shem, vetëm pak, si shem, ta pyesim, si shem pozicionet e Orsit, e ke ndjekur paraqitjet, i ke ndjekur paraqitjet e tipit? Dorit tem, unë nuk e di për çka, a bën, ki Facebookin e monetizuar, çka? Zoti Berisha, ne në Islam kemi një imam që e ka emrin Ebu Hanifa. Po t'ja thoj, jo, mi besoj vesh Zotit, unë. Imam Ebu Hanifa thot, dola një ditë në rrugë, më doli një njëri i mënqur, debatova dhe e mundi. Dola një dit tjetër, më doli një idiot dhe më mundi. Unë nuk merem dot me idiot, zotni, më vjen keq. Ofendimi, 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 gëlltiti, gëlltiti. Po ti duhet të përgjigjesh. Ti ke probleme logjike, zotëri. Ti duhet të edukohesh. Ke probleme të ofendimi. Jo, nuk kemi me të bak. Jo, duhet të shkoni në universitet. Ne kemi edhe Imam Hyseini. E demanduat vetën, ka të mbaruar universitet Rizvani. E demanduat vetën. Po nuk është, nuk është, nuk është, nuk është, nuk është, nuk është mirë të ofendohen, nuk është mirë të ofendohen njerëzit. E demanduat vetën. Po ai po më ofendon mua. Jo, ai nuk sa idiot, ti sa idiot. Ai po më thot mua ke qëllime të tjera, ti nuk e konsideron Adem Jasharin hero, ai kërkon të vendosi në gojën time, gjëra që nuk e thënë. Ai nuk e quaj ti juve idiot. Ai po përdor një logjikë idiote që ju duhet ti kërkoni falje. Jo, ai duhet të kërkoj mua falje për atë që po vendos gojën time. Jo, ai po thotë bën pyetje. Ai po thotë që unë nuk e konsideroj Adem Jasharin hero, ai po gënjes. Ai është gënjeshtar. Nuk e gëlltes diskursin e diarrës të këtij profesori të nderuar, e bëra pyetje në kontekst të vimësisë së tij të ligjërimit, duke i përbatur gjithë figurat historike. Nga Gjergj Kastrioti Skënderbeu, nga lëvizje të tjera kombëtare, duke ju thënë shqiptarëve të Kosovës se te kjo von gambri patriotizmi, heroizmi, e shumë gjëra të tjera kontradiktore që këtë në fund e demantoi veten. Më vjen mirë, si gazetar, unë qëllimin e arrita. Ky e demantoi veten, tha po, nga zorja, nga dëshira, nga ndoshta mas njove, thot Adem Jashari nuk është hero, nuk e di, se nuk do të mendoj, që për ofendimin që ja bë duhet të kërkoni falje. Absolutisht po. Ne qëllojmë me arrita profesional. Ky zotëri profesori e demantoi veten. Kaç? Matoshi e kërkuat fjalën, do përfshiheni në për ta debatuar këtë pjesën e fotografisë, se kjo tani nxori po këtu diskutimin. Padyshim që m'fal. Ekzistojnë dy interpretime si pas meje. Interpretimi i parë është, do të thotë që është një fotografi edhe një pozë ofenduese për shumicën e popullsisë në Kosovë, sepse nga aty fillon Miloševiqi idetë e tij genocidale ndaj përpjekjen për genocid, praktikisht e rikthimi narrativës për betejën e Kosovës, sepse ky është Olsi nuk ka vendi pelegrinazhit, ajo është një monument komunistët që e kanë ndërtu mas luftës dytë botënore. Është shumë i ri.
por është monument i pelegrinajit po monument, të imaginatës nacionalistës sërbe. Po monument, po nuk ko aty ku gjo me adhuru, si më shku pelegrinaj, sepse është pura politike. Po pra, po politike. Po e fashizmi serb mund gjithë pikërisht në Çadran. Unë nuk po e mbroj ata. Apo pajtuar. Tani, ne si shkencëtar duhet ta analizojmë se çfarë bën atë vend. Dhe interpretimi i dytë është ky që e thotë Olsi. Është drejtë e tij domon me po shkencëtarisht është e rreshtë. Halil, ju jeni akademik vëlla, ju nuk jeni Berisha, ju nuk kuptoni mua. Ne si shkencëtar dhe si historiatorë kemi të drejtë që të bëjmë analiza se çfarë ndodh. Okay? Dhe ne nuk kemi tabu, ne nuk jemi këtu para kishës katolike, sigur Berisha po sillet me mua, që të vendos në turrën e druve. Berisha është katolik, Berisha është... Pyetje po të bëj po, pyetje. Po mi pra, po aji po sillet... Edhe kjo si ti, abrahamik. Aji po sillet si inkuizicioni katolik. Aji po më vë mua për para kryshit, edhe po më zonë, ose duhet ndjekësh linjën time, ose unë do të vrasë, do të djekë. Pyetje po të bëj. Unë arrita të vnoj në tavolin. Për një orë demandin e krejt tezave të rreme të ati diskursi për Bartles kundrejt gjithë figurave historike kombëtare. Po. Nuk i di. Më konë si ti isha qupi këtuj. Më falë që a thonë, në... s'por ri, e upa debatin që kash. Zoti Olsi, në diskursin historiografik, të kohës të rejë, sidomos për nonën të rejë, hajde mund shefemi pas mungeses dokumentacionit për Skënderbejën. Po, me gjithat, ka, edhe për Skënderbejën. Mos t'i këthemi Skënderbejën. Po, për nonën të rejës, për shambull, po e thonë vesh një fakt. Nona të rejës është e familje, në domohon është një gonë që boja gjiju, që është një shqiptare e lindu në Shkup, ka të dhonat shumë të reja, do më nënkojnë nga burimet e para. Dhe kushërit e saj, që si qërë është për shamu Lorenz Antoni, një muzikologi madhi Kosovës, që ka jetu në Prishtinë, edhe ka lidhje me familjen Mjeda që është Shkodronë, do më nënkojnë. Nuk mundet një vlehe me pos lidhje ka kushëri në Prishtinë, që janë Antoni ose Mjeda. Për andaj, do më honë, na po flosëm dritën e dokumentacion, ashtë sa në kemi dokumentacion qasë shumë. Dhe dokumentacioni sot për fatë më një tonin, është i qasë shumë edhe gratis, për mes internetit mund me lezu libra. Dhe problemi tjetër është, nuk mund është me qujtë një vend pelegrinajë, një vend të stisun nga fashizmi Milosevic. Sepse ky monument është gjitë dikun vitet 50-60, nga komunistët Jugoslavë, për me adhon një fest, me adhon respektu një fest fetare kinse mesjetare sërve për betejën e Kosovës, sepse edhe Jugoslavis hegemonista të i ka konvenu me engrit paka shumë nacionalizmin sërve. Dhe në këtë situat, nuk ka vend pelegrinajë, mund me thonë vend pelegrinajë mund vequj për shemull manastirin e Deçalit ose të Graçanicës. Po jo, një monument komunist. Sepse ojë monumentin ngritur nga komunistët Jugoslav. Tjetëra, unë nuk po du prej aty sponina mirë, do më anë me më gjujt personalisht, me këthy debatin personale, ku shumë ma ignorant, ku shumë ma i ditun, ku shumë asë. Mirë, unë nuk po du asë me hinë konspiracione, sepse ullë si gjysën e vëmëtarisë vetë, e spjegon paka shumë me konspiracione. Po te, Ibrahim Rukova kona gjatë i Vatikanit, për shumë. Pyt, tash. Po përfirëm jo që unë nuk po du me thonë vetit që po kom lezu libra historie, dhe e kom një interpretim kogjo liberal të historisë, në më onë, me konspiracione. Po përshamu, ti e bashko anik Ibrahim Rugovës, zoti Matoshi. Ibrahim Rugovës, shiko, zdo... A e ti që mëtë Ibrahim Rugova, agent i Vatikonit. Zdo shtet, zoti Gosh. Sa e pësush me kjo shkestarish. E din besoj zoti Jazegji, zdo shtet, linë nga një levizje, qlirim tare, nga i ditë, do më onë, për ndritëse, prej e usos e të tje... Që ka lindur nga vorbula indikimi të kishës katolike në Vatikan. Jo, në fillimet e ti, Ibrahim Rugova ka qenë studiusi i veprës e Pjetër Bogdanit, në një figurë poliedrike, një poet, shumimi
Domoni me si. Është vërtet ose një kriminal dhe një vrasës i shqiptarëve dhe bashkëpunëtor me austro-hungarezët në pushtimin austro-hungarez jemi edhe ne. Jo edhe Bogdani ka masakruar shqiptarët. Olsi. Ka qenë vrasës. Jo vrasës. Ka qenë bashkëpunëtor me arsenien. Jo. Ka qenë pikolinin dhe ka marrë pjesë në masakrën si shqiptarëve musliman të Kosovës. Cilat burime dhe unë e zbesoj. Unë e mpallë. Kësërja i ka Facebook vedi, kësërja i shonë ata një gosisht. Unë nuk besoj Ulsi që e ka këto me gjithmandë. Sepse ajo është një martir. Gjetë Bogdanu një martir, do thot një prift katolik, po në bitë gjitha thash është një poet, një figurë, e është edhe një dietar, i cili Osman Lit e kanë zhvarus, dhe ja u kanë qitë kufrumen, e kanë hangër qanë. Kosovarët musliman, jo Osman Lit, ata që janë hakmarë në Pjetër Bogdanin. Une tash të them, zoti Jazëgji, që në epokën e Bogdanin, Kosovë nuk ka pas musliman. Ka patur shqiptar musliman. Ku jën konë? Por. Ku kanë jetu ata? Okay. Për një me, a kanë jetu në mdheje, ku s'na historianet botnore si kanë pa, apo ku kanë jetu? A mund të të përgjigjem? Po. Okay. Po e fillojmë që me nën Terezën. Ju këm gulni që nën Tereza është shqiptare. Në regull, është opinioni juaj. Ne kemi drejtorin e bibliotekës kombëtare në Shqipëri, Aurel Plasarin. Po, autoriteti i cili është shkencëtar, është historian. Tani, në qofë se do fillojmë këshu me nëngletësime, me ofendime, do më thënë, aji personi aty është historian. Ka qenë, na shka e na? Ka qenë, ti nuk e historian, një gazetar, apo jo? Po, Aurel Plasarin është autoritet, do më thënë. Dhe, është politolog. Si pas drejtorit dhe historianit Aurel Plasari, nën Tereza është vllahe dhe Bojaxhiti janë vllahe. E para. E dyta. Për zotin Matoshi. Jo, është ajo që ndodh në gazetën e stan, ajo Olsi, kjo që e thuaj Orveli pikpamje. Po vetëm një pikpamje. Sepse plot dokumente të tjerë e shquin që është shqiptar dhe unë ti kallëzova lidhjet me kushërit e tij e saj Antoni dhe Mjeda. Zoti Matoshi, unë nuk e refuzoj atë që ju thoni. Unë po them pikpamje të tjera që ekzistojnë. E para. E dyta, nën Tereza nuk ka folur shqip zotri. Nuk ka folur shqip, nuk ka ditur asnjë fjalë shqip. Okej, okay? E treta, një më tani, talim Terezën. Jo, falë, jo, tu se nuk se që në vizitën e saj, në vizitën e saj në Tiran, do në andë paro komunizmi. Ka folë në gjuhë në Zimbabwe. Ka folë Shqipë. Dhe ka dokumente. Jo, unë kam folë me Tefta Radin, që ka qenë gazetari e të vëshës, që e ka përkëthyër, se këtë debat e kemi bërë në Rotoshën në Tiran. Dhe Tefta Radin më ka thënë, që ajo nuk din të të fliste asnjë fjalë Shqipë. Dhe ata që thonë që e ka fol shqip ata gjithë. A jesh kënstorti? E dyta. A dush të shi besove për një herë të ftarë? Gazimesan. Pelegrinazh. Ajo që bëjnë serbët është pelegrinazh. Është vërtet ajo që thoni ju që është piku fashizmi serb. Se tempuj shpikje nga dikush. Por ai është pelegrinazh. Po nuk është tempull. Një minutë tani, në fakt. Nuk është tempull. Po është tempull, mos e shkojmë për të. Ai është mendore politike. Po pritam. Po çizë ti pe ngatën. Tempull është Graçanica, Ordeçani. Po mlet flas më. Po jo, po. Po është tempulli i nacionalizmit, më zotni. Se në fakt, nëse do përdorim teoritë e Anthony Smithit apo e Benedict Andersonit, këto janë tempujt të imagjinatës nacionaliste. Duhet që të bien dakord me termat. E treta. Më bëhet pyetje për Ibrahim Rugovën, a ka qenë agjent? Merrni lexoni James Pettifer, librin Kosovo Express, që tregon që ishte në shërbim të Opus Dei. Ibrahim Rugova ka qenë agjent i Vatikanit. Konspiracion, nuk kunë shpërfaqe, nuk kin konspiracion. Jo, më ka dokumente për ka dokumente. Unë jam bashkuar një dyta, jo më tani, jo për ta marrë. E dyta, Ibrahim nga mafia katolike e Vatikanit për të rrëmbyer lëvizjet nacionaliste shqiptare të Kosovës. Ti në vendim të figurave të Kosovës. Absolutisht ja. Jo, po kjo është e palejushme. Edhe nga pikpamja morale. Një minutë, në Kosovë e ke aty librin, e këtë edukagjinin Kosovo Express, po. Dhe James Pettifer thot që Vatikani me gjithë Serbinë nuk donte që të krijojë një lëvizje islamike. Edhe ti beson një autor, e çe po thot ai do të citoj tashmë me të citu. Dhe për këtë arsye ata e sponsorizuan Ibrahim Rugova. Dhe kjo është arsyeja pse Kosova nuk u bë bash. Me bak bak pse Kosova nuk pati një arsye. Tani ke i ke bosh Matoshit edhe i ke bosh publikut. Se i tham disa gjëra që janë për aty në që kufive. Kom qenë pej bashkëpunëtorëve të Ibrahim Rugove, se kemi pas një organizatë atërën me cilin kemi marë pjesë në këshillin koordinativ të partive politike shqiptare në Ishëgu,
Jugoslavi, dhe unë kom më thu me Rogoven vitin 90 në Washington DC në Kongresin Amerikan, dhe unë nuk jam prej njerëzve më të afër se ku vdesin njerëzit këtë, banditët qërën e thërën e kumë pas mik, e kumë pas shok. Unë nuk kanë që e kumë pas mik as shok, për bashkëpunëtorë, në disa periuda të ndryshme të Kosovës, kur realisht është formësu rezistenca kundër fashizmit Miloševićit, në vitet 90-ta, dhe unë mund me përgjësit plot, më ju thonë, që Ibrahim Rugova ka qenë qash i ditun, edhe i marë, si njeri, edhe me vlera morale, sa nuk do të apranon të një punë që shequni ju me bon spionaj, për dikon. Okej, okay. A mund të themu disa kjo? Sepse është njoni pej humanizve, është njoni pej humanizve mas Havelit në Evropën në Gjuglindurë pej mas mdajve. Okay. Dhe këto nuk pe thëmë unë. Këto me thujnë, ti e përmene Petifer, unë e mujme ti përmene, ta është 200 të tjerë, që janë shumë ma akademik, ma të përgatitun se Petifer, që rrugoven e qmojnë si njoni prej disidentve, ma original, ma original dhe ma tip studios, po edhe lider i një kombi në formë si me sepe, vitet, për 90-at po flasë, dhe i cili e ka këju, e ka një rezultat. E ka këju idejen e një shtetit pambarën, e ka një rezultat që me luftën e ushtrisë lirimtare u finalizu, sepse ne ishëm në rështu në anën e drejt të historisë, zoti Olsi, me përëndimin. Dhe nuk na erdi liria dhe shteti i Kosovës nga lindja. Nuk na erdi nga mafia që e qunë ti katolike ose islamiste ose perse, por nga vlerat e përbashta europiane, nga vlerat që presidenti Wilson në fjalimin e ti të famë shumë inaugurus i imi përcaktore dhe njëherë. Zoti Matoshi të bëjt disa pyrë. Na jemi kulturë përëndimore e kryshterë, zoti Ulsi. Jo, nuk jemi e kryshterë se jemi gjithë Ridvana, po jo, e Halila, nuk e Hasana. Nuk fola më falë, nuk thash si fe. Nuk jemi Gjona edhe në dalimin. Thash kulturalisht përkasim qytetimin e kryshterë, zoti Ulsi, na. Jo, jo, i përkasim qytetrimit islamik në për ato punë. Cila ishte e emrat? Emrat i kemi Ridvane, Halile, Jazedi. Jo, s'ka kjo lidhje, djali. Je bravo, emra arab. Shiko, fmitë mi asnjëri s'ka nëna islamik edhe bojnë kyç. Mos i përzit çfarë lidhje. Të dalim pak te Rugova. Do të vijmë më mbrapa. A bëu vetë shkencëtar? Dalim pak te Rugova. E ke parë intervistën që ka bërë CNN-i me mua, zoti Matoshi? Jo, se kumë po. E ka po që ka po Russia Today. A e ke parë... Po shdo televizion kanë emisione speciale me konspiracionista, përshu që është që qëndi. Russia Today kanë po, po ato me... Po të lutën, të bëjt disa përshu. Se konspiracionista, po e quam një zëgjin? Në tezat tilat ingrit... Zotë Matoshi, një mënët. Këtina pa konspiracionisti... Tezat tilat ingrit... Zotë Matoshi, një mënët, që ndrote Rugova. A e ke parë përse më ka intervistuar CBC-a, kanali shtetëror kanadez? Mua? Jo, nuk jo, a e ke parë përse më ka thritur dyherë Parlamenti Evropian dhe Parlamenti Kanadasit të japë dëshmin time? Jo, në kanë shonë, Parlamenti Evropian kanë pritë edhe mund, okay. Disa herë, nuk është ne... Edhe në Kongres Amerikan. Edhe në Kongres Amerikan, po nuk është ne jarritë në kushtis e qarë. Oke, atere, po të bëjë edhe pyetën fund, a di përse mua më kanë brojtër organizata e reporterve pa kufi? Nuk e di, okej. Jo, e di, shiko, unë po supozoj që e mbërën fjallin e lirë. Po pse, nga kush? Të drejten mu shpejë lirëshëm dhe kur s'po të ndalon. Stop, nga kush, në fakt, nga kush jam kërcënuarën kur më kanë mbrojtur reporterët pa kufi? Kush ka kërcënuar? Nga qeveria e Kinës. Tani unë do të tregoj diçka për qeveria e Kinës. Tani unë do të tregoj diçka për punën. Stop, do të tregoj diçka për punën e rrugës. Vide, unë në vitin 2019 unë kam shkuar në Kinë. Po. Aty kam filmuar kampet e përqendrimit që Kina bën me ujgurët musliman. Pas tyre filmimeve, videot e mia janë treguar në Departamentin e Shtetit Amerikan. Po dihet, Olsi, da e dim që Kina është një diktaturë brutale. Kushtrim, një sekundë. Edhe vulgare, më i mirë, dhe ka shkeljet drejtave të njerëzit, na këto e kuptojnë. Dua dal tek Rugova. Unë kam shkuar në Parlamentin Evropian, unë kam shkuar në OKB, për dhënë dëshmi. E ke po fotografinë e ti në Parlamentin Evropian? Një minutë të lutem. E ke po, më falë? Dua të dalë në hollin e Parlamentit Evropian e ke fotografinë e Ibrahim Rugovës. Dua, Enzori Zelenski s'fundi. Më lejo të dalë pak të Rugova. Unë jam përzier me udhëheqësin ujgure që lufton kundër Kinës. A e di kush e promovon këtë udhëheqësi? CIA amerikane.
Tani, dalin tek Rugova. Ti nuk bëhesh dot një lider botëror që perëndimi tot për krahin ty, nëse ti nuk e përkrahin agjenturave perëndimore. Ademi Ashari. Nuk e pres nga ti. Ademi Ashari nuk u bë asnjëherë hero në perëndim, se ishte një qytetar i thjesht, i ndershëm, i sinqert që sakrifikoi jetën e tij për Kosovën. Ndërsa Ibrahim Rugova ishte një palikar i Vatikanit, një shërbëtor i imperializmit katolik, u botëroi Kosovën. Okay. Gjuhën veriste. Okay. Po. Kjo është gjuhën veriste dhe gjuhën veriste nuk është gabim. Jo, gjuhën veriste o kriminale. Gjuhën nuk i ka pasur gabim. Gjuhën veriste o kriminale, zoti. Jo, nuk është kriminale. Jo, kriminale. Si është kriminale gjuhën veriste? Po kriminale se ka pasur kompet për qëndrimin, zoti Ulc. Rugova, sigurisht James Pettiferi ta tregon, u provua nga nga Vatikani. Sigurisht ai plasari më herët apo? Po, po. Post, po, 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 Ridvan, Ridvan. Jo, po, Ridvan, se me do tjetë, jo, po, shiko, shiko, gjusha dije, falj, ullësi, problemi unë e doshta me bo debat punime me argumenta e jo me konspiracionizma. Po, nuk është konspiracionizma. Dhe ti, ku i bajmë në govend, pa asht një dokument, pa asht një dokument, unë jam një njeri që kam aksis të qëndrat e pushtetit me përëndim. Si agent të dikujt, domthon, këtu praktikisht unë po ti po më detyron me humbë respektin për intelektualizmin tuaj. Po për James Pettiferin e ke humbur respektin? E ku James Pettiferi jo vetëm një gazetar. Na fal, na fal. Është gazetar, është historian? Jo, vetëm një gazetar. Ka është edhe gjëra të tjera që nuk ti them. Vetëm një gazetar që unë mua më hon me Pettiferin ja kshaqi të dvolin me fol me to. Po. Për mua Pettiferi është më shumë se gazetar. Urdhro, Ridvan. Çe më dashun për ty si po islamizimi? Ti ambishtë në ti perfekt, je profesor i notat në olta. Lezon? Super, bravo. Apo të pëlqen? Super. I Lirian? Po, i Lirian. A ke demitizua dhe këto? Ken kjo hapsir, ka qenë me... Cila ishte, cila ishte po e ndori të vanullu në vend atë? Po, duve ishte një kalzu... Ase mendoha që po nga sëtë më fizikisht. Po, jam të bo, që këtë profesor, po nga bon vetin figura historike, a i mirë, ky i mirë, së i mirë, me do referenca tipike, që as testin elementar empirik një punimi shkencor nuk e kalojnë. Apo thot njëri ka thonë çështë çatje. Vullam ka thonë çaj çatje ku mlezu dikon çatje. Xhem Pettiferi për ato. Lutem mos na ofendo. Ridvan ke mos na ofendo. Është i numri i madh i shikuesve që po shkruajnë. Edhe një pjesë e madhe ose që janë ndjesh të ofenduar, edhe që po ma shkruajnë shikuesit janë ndjesh të ofenduar. Për shkak të asaj fotografisë. Kushtrim. Të fillimisht në fa kom çose këtë pushtetet. Keni një rritje fjalës shumë interesante. Ka ki çose në kët ato pushtetet perëndimit. Në pushtete tha kom çose. Po. Ka ki ja çose. Në cilat pushtete? Po flet. Duhet të marrë si student një herë në universitet. Po unë gazetar të tregoj historinë. Ti e thua vet atë fjali. Unë nuk e thash. Po. Në cilat pushtete ke çose? Ma thuaj. Ja thash Halilin Zalon. Cila? Tani, për atë që ke shkruajtur në dorë, që je i lirë, e ke bërë shumë mirë, por emrin e ke Arab, e ke Ridvan, të propozoj që emrin Arab që ke, ta ndrosh, dhe merë një emër tip debatik, tip trung, uk, majk, apo ndo një emër tjetër. Olsi. Apo edhe Olsi, se jo. Ne, në kohën e komunizmit, në kohën e realizmit socialist, Enver Hoxha nisi një projekt të shqiptarizimit dhe de-islamizimit të shqiptarë. Qysh arritje pushtet që më zotri, i depërtushëm në ato pushtete? Në Shqipërinë e Enver Hoxhës, dhe të kishe lindur në Tiranë, nuk do të kishe në të amin të meritë emrin Arab që ke. Kam imunitet nga këto fjalime, dëgjom, i dashun. Trekom ka aki qasi në ato pushtete ti. Okej, dyshimin ku po e ngrese? Tani po i bën pyetje. O, po ti, që po e bën pyetje, vetëm pak. Unë po i bën pyetje. Po ja bën pyetjen. Pastaj po e vetëm pak. Po e mundsi. Ja Alil Batoshi tha nuk kam ju nuk e dini, unë kam çase ngjeta pushtetet e perëndimit. Ka e kia çose, në cilat pushtete? Përse e kia çose? Po je duke ja bën Ridvan, po më na shpjegoj. Ridvan, je duke ja bën mundsinë që ta ket kohën ai pastaj pa ankoshte apo çfarë? Po përgjigjet. Po, atëherë po përgjigjem kushtrimit. Po, këtë Ridvan, se ka emrin arab më bursi mbaj më tërë. Duhet me ta luajmë. Nuk kanë ndonjë për këtë arab. Pse se ke ndru ti? Unë kam, nuk e kam arab emrin. Unë kam Olsi. Po pse se ke ndru? Pse ke bu arab? E ndrojmë sonde, si thu, ta jap emrin Olsi, ti ma e Pritvan, a bon? Se ndrojmë, i themi Albinit në ndrojmë gjëndit civila. Jo, nuk e ndrojmë, jam shqiptar, kështu, a ki katë. Tani të tregoj për aksesin tim në institucionet e pushtetit. Ka i ki. Unë jam një historian dhe gazetar investigativ. Unë jam një person që kam vizituar si shtetin fashist të Izraelit,
kam parë regjimin kriminal dhe apartheidat Izraelit, kam vizituar Kinën, kam vizituar kampet e përqëndrimit kineze kundër muslimanve. Me gjutë Hamasin të të lutëm. Kjo është ajo që më ka dhënë akses në qendrat e pushtetit. Unë thritem, jam thritur si ekspert nga Bashkimi Evropian. Ka mora ID kartën me pasë, veç si gazetara çka? Në këto pushtete. Çka ka me të vetë këtë parolcin, po je gjeloz apo si i ki për Albinin? Po çka ka se apo do apo do që është thoshtë, nuk ka për ndryshë ka ja pa vërtet. E kemi edhe atë mundësi sepse është një numër i madh i njerëzve, numër i madh i njerëzve që po na sheh, edhe që po shkruan në këto momente. Alibin për pyetje. Numër i madh i njerëzve që po ndihen të ofenduar, Olsi, nga shumë pozicionime të cilat i keni, po kryekput ajo fotografia ka provokuar shumë Nuk kemi çfarë të bëjmë, domethënë shkenca i ka këto gjëra. Kjo me shkencë nuk është ka ndonjë ndërlidhje kjo. Ne shkencëtarët do ndjekim rrugën e Galileo Galilei dhe Giordano Brunos. Unë nuk jam kundër fjalës. Unë nuk jam kundër fjalës. E kjo foto me tjetrën me pritjen si quhet kjo. Kamu si di emrin më? Po gjëja emrin më. Janë Ullatos në më kohë. Janë Ullatos. Po Janë Ullatos ka. A pëlqena? Alaile. Ka, ça? Është qytetar i Shqipërisë, është me pasur Shqipërisë. Apo vetë jo qytetar i Shqipërisë? Po. Dhe është, dëgjoj, është kryetari i kishës ortodokse shqiptare. Po janë ullato zë dosh me vetë Sali Berishën me Vandese tash. Mira shqiptarëve. Kto ose Jazexhiu ne kena studio. Dhe zoti Berisha, ne në Shqipëri kemi respekt për diversitetin. Për dhe ai person përfaqëson të krishterët ortodoksë. Përdyshe shumë po qytetar po më vetëm pak se me blerimin do ta mbyllim, shumë qytetar po më shkruajnë që edhe më kanë dërguar edhe linçet të YouTube-it Nën Tereza duke folur gjuhën shqipe. Po. Domethënë kështu. I kam dy, e kam një video dhe një fotografi. Po. Video është që të kolon zonë ore, ku nona Terez fletë Shqip. Në mënë muj me elshu. Dytën e kom fotografin, shiko. Për shkak të YouTube-it nuk mundojme, se jemi direkt atë. Po, shiko, vesh për të regoj fotografin, në mënë. Kjo kolona zanore janë si ato video që bëndu sa di Izraelit. Po, konspiracion, Olsi, shkojmë tukje. Dhe e kom një fotografi, më falë, zoti Olsi. Shiko, e kom një rrafi në Firenze, në Natërez 27-ën, me veshje originale shqiptare të Prizrenit. Sepse u thashtë që në Prizreni ka posë kusherit. Unë t'i përmana Lorenz Antonin, për cilin sigurisht që s'keni. Dhe këto janë dy dokumente që të demantojnë. Por, problemi... Zotin Natoshi, hajde, kemi edhe lotë bajronin edhe që të veshën se shqiptare. E pota fillova me një respekt për dijen, që u respektoj dijen. Lezimin, po ju me propagandë, i këtë dolen nga dhja, sepse, shiko, një propagandist i mirë, manipulin ose abuzus me dërtetën, e citon mund me gjithë diçka të mirë dhe të Stalini. Po. Mund edhe të Hitlerit. Po edhe Stalini ka gjërë në mira. Më falë, mund edhe të në Verugja, si sa po e pasove që i enverisht, sepse edhani interpretim enverisht. Dijo, sa po bënde? Mfal, Enveri interpretimet e tij i kam marrë nga Marksi, se Enveri ka qenë marksist-leninist. Jo, Enveri ka qenë veç stalinist. Sa është lidhje me marksizëm s'ka po, se s'ka ditë ku gjë. Dalim edhe te nacionalizmi. Ai qon ignorant, zoti Ulçi. Enveri Hoxha dihet politike është një ignorant. Nacionalizmi kosovar u inspirua nga Enver Hoxha, se ishit ju kosovarët në vitet 80. Nacionalizmi apo Beogradit, apo thonit prof Enver Hoxha. Okej, a bën diçka tash? Po. Gjithmonë do më honë... Ju i keni vra shqiptarët e Shqipërisë kur vinin këtu dhe i këthenit mbrapa të Enver Hoxha. Kush i ka vra? Ju të shani Enver Hoxhën, ju kosovarët, asë njërë botë. Ka qenë e kundër ta. Asë njërë botë. E kundër. Ju keni qenë më Enveris se sa neve. Falë. Diso, jo, sepse kanë qenë diso... Nacionalizmi shqiptarë, këtë Enver Hoxhën si njërë. Për nacionalizmi shqiptarë lidë shumë shekuj para Enver Hoxhës. Që tu ti gabim yt
Ju u shqiptarizua nga Emerhoxha. Ju nuk duhet të shani Emerhoxha. Asnjë shqiptar i Shqipnisë ku në Kosovë nuk është vë. Gjoje dokumentoje që vona ta jap duhet. I merrni shqiptarët dhe ja ktheni te Emerhoxhës mbrapa. Emeri ka bë, jo na. Ju i ka thënë Kosovë, do të nishet. Ju kosovarët shkoni mes Beogradit e thonit rroft Emerhoxha. Një kohë që ne ve Emerhoxha. Kush ka shkuar në Beograd? Me qindra shqiptar ka. Ku smundet me shkuar në Beograd, se s'ka lon. Edhe me dosh. E me thonë rroft Emerhoxha. Shiko, ki unë e shoh që ki, domthon ki e popullduar patash edhe mblef, edhe propagandë. Pe kombinon konspiracionizëm. Po nuk pranoni faktet mor zonë. Shiko, jo, po nuk. Dijo, halin fakt, më dëgjoj vllain ta, dëgjoj. Jo, jo. Unë e kuptoj që ti ke qenë lidhur me Rugovën dhe do ta mbrosh atë. Jo, jo, jo. Por tani fakt. Unë kam qenë organizator tjetër politik. Por zonë, por zonë, fakt që rival politik. Por zonë, pse nuk u çua Adem Demaçi dhe të bëhet hero nga Perëndimi, por u çua Rugova. Po është bomba e Zarovit e kam. Sepse Rugova ishte një agent i Vatikanit. Adem Demaçi është heroizu, ka marrë çmimin ndër kontrollit. Sepse është hero. Sepse është hero. Ve shpis bot, e Sarovin për një i shpes. Pushtet. Dhe e lanë aty, e injoruan. Se kanë injoruan, jo, se kanë lanë aty. Jo, ai do më honë vetë ka dasht, ka kuhë të drejtat e njeriut, sepse ka dasht me u përkushtu, masi që ka qenë vetë viktim, ka dashur të përkushtu ton jetën mbrojtjes me fanatizëm të drejtave dhe lirive të njerëzit nga pikpamja gjithnjë perëndimore, nga standardet edhe modelet perëndimore. Okay. Dhe fjalë të moshës, mund të bëjmë. Regjia, më dihet që jemi në minutin e fundit, rid. Unë vetëm me kam një fjali për edhe me blerimin. Simboliken edhe ikonën e identitetit ton shqiptar sot në botë që Dona Teresa, Shën Teresa. Famulitari Don Marel Marko mi dërgon në mënyrë të sakt dhe i besoj. Jeshtë sigur që i besoj. Letrat në gjuhën Shqipe që i ka shkruar Dona Teresa. Letrat në gjuhën Shqipe i ndëruar. Mos e sulmo bërthomen pa nevoj me referenca periferike të diskutushme shkënstaresht nga një distancë kohë ku është vështirë me i besu. Ketë faktet jo nonën tjetër. Që shpja boj në kalzo këti debati? Gash, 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 prit se kjo e vetëm një. Që shpja boj? E vazhdojmë, e vazhdojmë. Po, se ka shumë komi, e humbe. Ljumë na për demokrasin, e humbe, që i mundësot Tullifar mercenari të Russia Today. Dhe mercenari, Russia Today. Tullifar profesori të Veshpalur. Se këto ta e pluk si demokrasia, po ju do mos do që pseudo fakte, pseudo shkenca, po në e shkenca. Po, nuk është mirë tani të ofendohen. Po, koftë kjo ofendim, atër mja kulpa une përboj këtë faj. Po, kushtim, në kom për një fjali që përdu me dokumentu. E mbyllëm, Matush, nuk ke ko për polemik më. Jo, së polemik. Thuje fjalim. Jo, po problemi është se e tha një të pavërtet. Asë një shtetas shqiptar që ka ikë Jugoslavi nuk është thy papa. Të gjithë jonë bo shtetas të Jugoslavis, atë të Kosovës, të Malit Zi dhe Maqedonisë. E lash bole zhjetatimen. Dhe jonë sistemu në Kosovë, jonë sistemu ju ka dhonë banesë ose shpi, ju ka dhonë e drejta shkollimit me njëherë, pëmive ose familje. Nuk ka, nuk mon men historia Kosovës që në këthy shtetas Shqipërisë. E kundër të po, ka plët Kosovarë që ju në këthyn të të nishin mas majtës mizore me pa buk edhe pa uj në kuesturat e sigurimit shtetë. Ka në nuk që po shkojnë bore e kanë gjedimen. Po, e mbyllëm debatin Olsi Pate. E që shpëthumë ja botash të fundë? Jo, jo, jo. Tani, unë dua që të falenderoj Zotin Ridvan Berisha dhe Blerim Gaçi për ofendimet, jeni fantastik. Ofendimet? Më keni nxehur, kemi patur shumë shikues, duhet falenderojmë edhe Zotin Kushtrim, kush e di sa shikues kemi patur, ndërsa Zotit Matoshi, unë i ofroj një bast, a i thoni bast ju këtu? Po. Në Kosovë bast publik. Në qovë se unë të gjej raste ku Kosovarët kanë këthyre shqiptarët të Shqipërisë të Enver Hoxha, a do pranosh që të bësh besimtari mirë musliman të shlosh mjekrën e t'i falesh Allahit 5 herë në ditë? Këtu unë e s'kumbohë në gjami. Jo, basë, po deshe e prasë. Edhe unë nuk bëj basë, sepse jo më racional,
Jo me pyjes tamam. Ka ka përshtypje që edhe edhe Thea se Leon Bastin. Edhe unë kam përshtypje. Me Gjozin. Pa, mos më thuaj. Po, bien zeshte. Po, po, nëse a shkoj apo apo Bastin me rrosë sakrilegj është Bastin. Falenderoj shumë. Ju falenderoj gjithëve. Po, falenderoj shumë për pjesëmarrjen. Falenderoj po ashtu edhe Matoshin, Ridvanin dhe Blerimin. Zona Zotrini, numër i madh juaj më ka shkruar në faqen e Politikos në YouTube, gjithandaj i kam ndjekur komentet. Një numër i madh juaj kanë thënë që dikush këtu nga mysafirët nuk është dashur të jetë prezent fare në studion e Politikos. Unë e kuptoj këtë pozicion që mund ta keni për dikë ose dikë tjetër, s'po i përmend me emra, vetëm ideja dhe misioni jon është natyrisht që ta shtrojmë debatin, të mos fshihemi, natyrisht ta bëjmë haptas atë, t'i nxjerrim polemikat, t'i nxjerrim argumentet pro dhe kontra dhe Politikos shërbej si një aren ku ju e merrni vesh, natyrisht ju e kuptoni nëpërmjet debatit atë çfarë ndodh ose për temat në të cilat diskutojmë. Ky është misioni jon që ta sjellim debatin më afër juve, qoftë edhe atëherë kur është më i nxehtë, qoftë edhe atëherë kur është shumë më pasionant, qoftë edhe atëherë kur ndonjëherë ka përcen limitet e asaj që ne e quajmë të lejuar. Unë ju falenderoj shumë për vëmendjen dhe ju dëshiroj që të keni një mbrëmje të këndshme, teksa më njëherë pas pak me Arben Ahmetin është një emision i jashtëzakonshëm dhe ju ftoj të qëndroni edhe më tutje me televizionin gazetar. Natë mirë.